Pa u llogaritur muaji korrik dhe ditët e festivalit Sunny Hill, njësitë akomoduese në Kosovë vetëm gjatë qershorit u mbushën me më shumë vizitorë krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Sipas dhënave të Agjencisë së Statistikave të Kosovës, në qershor të këtij viti hotelet prit mbi 70.000 vizitorë, apo 10.6% më shumë se qershorin e 2025-s. Numri i vizitorëve vendor arriti afron 29.000, ndërsa të huajt pjesën tjetër me mbi 41.500. Ata nuk qëndruan vetëm nga një ditë. Në qershor u regjistruan afron 164.000 net qëndrime, apo afron 25.000 më shumë net të kaluara se në qershorin e 2025-s. Më shumë net qëndrime u regjistruan nga vizitorët e huaj që erdhën kryesisht nga Shqipëria, Gjermania, Turqia dhe Zvicra. Nga Shqipëria u regjistruan mbi 7.600 vizitorë, rreth 13% më shumë se një vit më parë. Rritje të theksuar po atje edhe numri vizitorëve nga Turqia që arriti në afro 4.000, apo mbi 36% më shumë. Nga Gjermania u regjistruan mbi 4.300 vizitorë, ndërsa nga Zvicra më shumë se 3.100. Në këtë shifër, sipas kryetarit të Odës së Hotelerisë dhe Turizmit, Hysen Sogojeva, është përfshirë edhe numri i pushuesve në banja, diçka që sipas tij nuk ka ndodhur në statistikat e viteve paraprake. Nëse krahasojmë muajin qershor me qershor këtij viti dhe qershorin e vitit 2025, kemi rritje të mëdha, kështu që është një lajm i mirë për Kosovën, sepse dita ditës po përqafohet Kosova si destinacion i kërkuar turistik. Megjithatë, rritja e interesimit për qëndrime në Kosovë po e shton edhe nevojën për kapacitete të tjera. Sogojeva thotë se njësitë akomoduese aktuale nuk mjaftojnë për t'i mbuluar të gjitha kërkesat. Dhonë mundësi, kredina të buta, e tjerë, për më që këto biznise mu zhvillu, sa ma shumë që të zhvilluan edhe të zgjerohen, normal që aglomerojnë gjithë marrin ma shumë punëtor, edhe kjo është një lloj industrie edhe është veprimtaria ma fitimpruse në Kosovë. Për të shtuar numrin e bujtinave dhe për t'i mbushur me vizitor, Sogojeva thotë se nevojitet edhe ndihma e shtetit. Shteti ka mundësi me ndihmu, sidomos e para me përcaktu mirë qartë infrastrukturën ligjore, me përcaktu qartë infrastrukturën fizike, me ja ofru njerëzve, se infrastruktura fizike ndikon direkt në biznes. Shifrat e Agjencisë së Statistikave të Kosovës janë përllogaritur në bazë të rreth 520 njësive akomoduese me afërsisht 11.000 dhoma dhe rreth 21.000 shtretër.